të djelen në stadiumin për parim tha që në hapje të edicionit 2015-2016 klubi futbolistik liria e pret skuadrën e drënicës, kështu njofton bashkim ka i dom që i zëdhën si këti klubi. Liria këthejet në elitën e futbolet Kosovar pas dy vite shmunges. Interesimi për këtë ndeshe është i malë nga tifozria ju vetëm prizrenase. Bordi ka bërë të gjitha përgaditet e nevojshme për të startuar sa më sukseshëm, nërka që dhe shtabit teknik me futbolistët presin të sjedhin tre pikët e para në bëdhfaqe me Drenicën. Optimizmin e ti e shprej dhe liridon fetaj, pa dëshim se ndesha do tjetë më nëndësi të veçantë. Drenica ka skuadrë të mirë, por me përkrajnë e tifozëve shpresojmë që të arrim fitore dhe atë bindëse. Liria ka transferuar 7 lëtar në afatin kalimtarë. Ata janë Visar Berisha, Robert Gjeraj, Altek Muagjiri, Alban Dulazeka, Arlin Zylfalari, Blendi Memaj e Florim Berbatovci. Që logaritet prurja më të rëndësishme, ndërko Erdogan Brando është përgjeshë për lojen aktive dhe tashtë do tjetë do tjetë pjesë është teknik. Nërka qëndeshja Liria Drenisa do të zhvillohet ditën e nesme pra të djelen me fillim në orën 17 në stadiumin e qytetit për parem thaci.